Përshëndetje miq të Telesport, jemi përsëri në emisionin Prognoz për të folur për kampionatin shqiptar të futbollit. Do të flasim për kategorinë superiore, e cila ka mbyllur 9 javë të saj dhe njëkohësisht të fazën e parë. Kemi surpriza në kategorinë e parë, në kategorinë superiore. Në fakt, do të flasim për Kamzën, e cila është surpriza e këtij kampionati. Do të flasim për Skënderbeun, për Partizanin dhe për të gjitha këto ekipe. Njëkohësisht do të flasim edhe për ekipin ton kombëtar, i cili është grumbulluar në Antalya të Turqisë për ndeshjen miqësore që do të zhvillojë me ekipin kombëtar të Turqisë në 13 nëntor, por njëkohësisht do të flasim edhe për katër sfidat e play-offit për kampionatin botëror, për eliminatorët e kampionatit botëror Rusi 2018 dhe për të diskutuar për të gjitha këto, un kam kolegun Alfred Leshi të ftuar në studio dhe për të folur dhe për të marrë një opinion rreth këtyre ndeshjeve. Fredi, përshëndetje. Përshëndetje. Dhe fillojmë me kampionatin shqiptar. Kemi surpriza, kemi Kamzën që është surpriza ose që është i ambitorët e fazës parë, por njëkohësisht kemi dhe një Partizan i cili tashmë ndryshoi dhe trajnerin. Si u mbyll për ju kjo fazë parë e prisnit kështu? Normalisht Skënderbeu që është kryesuesi dhe po themi skuadra që ka fituar më shumë tituj në dekadën e fundit, është brenda pritshmërive. Ndoshta jo me këtë diferencë pikësh të fund fazës parë 7 pikë nga ndjekësi më i afërt që është Kuksi, por bukuria ose hirrëshja e kësaj faze un ashtu siç thatë ju do të konsideroj skuadrën e Kamzës, e cila është një debutuese në superiore, por me një skuadër me shumë grind, një skuadër me shumë shpirt gari, një skuadër që për mendimin tim përçon idetë dhe filozofinë e trajnerit Ndreu. Në fakt, Kamza ka qenë edhe ekipi që ka marrë më shqaf, le të themi, pra ka ngrënë kokat e disa trajnerëve dhe në javën e 10 do të përballet dhe Kuksi përsëri me ekipin e Kamzës dhe nëse Milinkovic nuk e fiton këtë sfidë, rrezikon dhe ai të jetë trajneri i katërt që mund shkarkohet pikërisht pas sfidës me Kamzën. Kjo është plotësisht e vërtetë. Skuadra Kamzës është bërë si thuash një delja e zezë për disa trajnerë, ashtu si shtatë ju e në katë trajnerë të shkarkuar, dhe i radhës, që ose referohëm e curisë dherë tanishme të skuadrës e Ndrejot, duke patur këtë vazhdimësimin, dhe që Milinkovic dhe ta ketë shumë të vështirë, ashtu si edhe Kuksi. Kjo është, po të kemi një qasje dhe nga nga politikës, është një përplasje edhe mes kryebashkiakut Kamzës, Zotit Mziu dhe presidentit Kuksit, Zotit Safet Gjici. Dorashka nga ana Mziut është lëshuar tashmë, duke i thënë Gjicit që ti gjithmonë deli dyti, pra ai ka përqafuar fitoren dhe nëse do të bëjmë një deduksion logjik i bie që kurbani i radhës i Kamzës të jetë Milinkovici. Por Kamza ka dhe një merit nëse do të thënin kështu tjetër, sepse është skuadra vetme që ka ndaluar Skënderbeun. Barazimi i vetëm që ka 9 javë kampionat Skënderbeu është ka pikërisht me Kamzën. Skuadrën e Kamzës 1-1 Kamzës. Pra, skuadra Kamzës, nga çdo kënd vështim ta shikosh, është vërtet surpriza e fazës parë të superiores. Ku shkon kjo Kamzë? Në opinionin tuaj, ku arrin Kamza me këto rezultate? Nëse referohemi objektivave të klubit, kam parasysh tu ato që ka thënë trajneri Ndreu, skuadra Kamzës pretendon të rënditet me 6 skuadrave më të parë, do të thënë 6 skuadrave të para të kategorisë superiore. Megjithatë, ne shqiptarët kemi një shprehje që thotë Oreksi vjen duke ngrënë, ndoshta këtë ka patur parasysh Ndreu pas ndeshjes së fundit, pas fitores 1-0 me Partizanin, kur tha që tashmë jemi afër zonës së Evropës dhe nuk përjashtojmë edhe një objektiv të tillë. Ndërkohë, ajo që është interesante në fakt për të gjithë opinionin sportiv shqiptar, padyshim ka qenë ekipi i Partizanit, një ecuri mjaft e dobët le të themi në këto javë të para të kampionatit, në 9 javë të para të kampionatit dhe në fazën e parë të tij. Tashmë trajneri i ri Sulejman Starova e ka quajtur si një fazë inekzistente dhe për të kampionati fillon tashmë në javën e dytë të tij dhe do doja të merr një opinion. Duke filluar që nga trajneri Mark Juliano, stafi drejtues i gjithë italian, çfarë mendoni për këtë? Partizani ashtu si stati është zhgënimi më i madh i superiores të pakën në fazën e parë. Në verë kur u bë gjithë ajo merkato, sidomos nga stafi tërësisht italian kësaj radhe, jo vetëm trajneri, por edhe drejtori sportiv për jetë është edhe drejtori i përgjithshëm Moggi, u konsiderua si skuadra kryesore favorita dhe rivalja po themi absolute e Skënderbeut për titullin kampion. Megjithatë duke parë javë pas jave, ecurinë e skuadrës, problemet që u shfaqen qoftë në lojë, qoftë sidomos në aspektin rezultativ, do thonim që merkatoja e verës është plotësisht e dështuar, sepse lojtarët e ardhur jo vetëm që s'kanë rivalizuar lojtarët ekzistues, por nuk kanë arritur që të bëjnë diferencë, sepse ata kanë ardhur për të bërë diferencën për Partizanin, për të qenë një hap më shumë se sezonet e shkuara kur Partizani
sezonin e kaluar ishte nën kampion. Dhe duke patur parasysh objektivat e presidentit Demi, investimet e tij, mendoj që është një dështim faza e parë. Rrëthimi Starovës është i disati herë, ai ka qenë në disa funksione, të drejtorit, të këshilltarit, presidentit Demi, të trajnerit disa herë, dhe deklarata e tij e dijeshme që duhet ta fshijmë fazën e parë, është për mendimin tim është për t'i dhënë moral skuadrës, sepse nuk mund të fshish 9 javë kampionat. Janë shumë pikë diferencë me Skënderbeun dhe ato nuk mund të rikuperohen. Ai ka thënë që kampionati ynë është me 3 faza, por me 3 faza ndoshta është për Starovën dhe për Partizanin, por jo për skuadrat e tjera, për Skënderbeun, që kanë nisur arratisën dhe tashmë për mendimin tim, nëse do të ketë këtë ecuri, do ta vras kampionatin sepse çështja e titullit kampion do të jetë shumë herët e zaurur. Është treguar shumë diplomat Starova në fakt dje duke hequr nga fjalori i tij përpara mediave fjalën titull dhe fjalën Europë, por ka thënë që të grumbullojmë sa më shumë pikë, pra të marrim sa të marrim në këto tre faza, pra duke eliminuar dy objektiva shumë të rëndësishëm që kanë qenë në fillim sezonit. Ndërkohë, objektivi vetëm duke i vetëm Kupa e Shqipërisë. Ai referohet logjikës normale që është logjikë sportive, por edhe logjikë matematikore. Diferenca krijuar tashmë me Skënderbeun e bën thuajse të pamundur, jo matematikisht kuptohet sepse janë të shumë ndeshje në lojë dhe futbolli ka të papritura, gjithçka mund të ndodhë, por objektivi më i mundshëm teorikisht është Kupa e Shqipërisë, që do ta nxirrte, si thua, do ta justifikonte gjithë investimet deri në farmasë, nëse do të fitonte një trofe, sepse këtu bëhet fjalë për trofe. Plus kësaj, Kupa e Shqipërisë të dërgon direkt në Kupat e Europës dhe dihet që skuadrat shqiptare, objektivi kryesor është Kupat e Europës, sepse aty pretendojnë të marrin disa të ardhura shumë të vlefshme për sezonin pasardhës. Megjithatë, Partizani duhet parë, do të thënë, rikthimi i Starovës, se çfarë do të ndryshojë. Nuk mund ndryshojë përbërën e grupit, nuk mund ndryshojë shumë gjëra, por aspekti të jemi të bashkuar, siç ka thënë ai, pretendon që të ndryshojë pak në aspektin psikologjik, sepse në këtë drejtim Partizani është me shumë minuse. Në fazën e parë të kampionatit kemi pasur mjaft diskutime për sa i përket çështjes së gjykimit. Në fakt është një problematike kaheshme në futbollin shqiptar, por edhe në sportet e tjera, sepse ka pasur mjaft gafa të cilat kanë ndikuar drejt për drejt në rezultate. Në Vlorë mendojnë se u janë mohuar 8 pikë për shkak të gjykimit, por edhe kampionatet, skuadrat e tjera kanë pasur le të themi rezerva për sa i përket sektorit të gjykimit. Fredi, pse që donë gjykimi kur vjen puna tek ndeshje dhe sfida të rëndësishme dhe tek ekipe, le të themi, specifike? Gjykimi në fakt që është e vërtetë ka qenë problematike e kampionatit shqiptar ndër vitet pakën më shumë se dekadën e fundit që e ndjek dhe pasqyroj unë. Është pjesë e sistemit, si thua. Nuk mund të pretendojmë që të kemi gjykim të shkëlqyer kur kemi një kampionat, po themi mesatar, jo. Është pjesë e hallkave e zinxhirit të zhvillimit të futbollit ton. Plus kësaj, mendoj që në aspektin e gjykimit është punuar pak de facto, sepse si themi ne de jure, ata është marrë një nismë nga Federata Shqiptare e Futbollit, por ne shohim që nuk ka prurje të reja. Dhe ato prurje të reja janë si thua lojtarë të dënuar, kanë parasysh për shembull Hamitin nga Lezhë të sezonit të kaluar që erdhi me shumë pritshmëri të larta, por bëri disa gabime dhe ndoshkua. Është një pjesë, një hallkë e futbollit shqiptar ku duhet punuar shumë, sepse gjyqtarë të njohur të kampionatit shqiptar tashmë kanë parasysh Eminin që u dënua dhe nuk u rikthye, u tërhoq përfundimisht, Janku etj. Janë gjyqtar, është një si thosh një klasë gjyqtarëve që tashmë e kanë mbyllur karrierën e tyre dhe duhet një gjak i ri, por ashtu si në skuadrat tona, ki parasysh që elementi i ri përçafohet me shumë vështirësi, sepse vin të huajt ose janë senatorët, edhe në sektorin e gjykimit kanë përshtypjen që don pak tek si thua tek lufta e brylave, nëse do shprehemi kështu. Sepse vetë thatë ju që në ndeshje të rëndësishme ka gjyqtar që nuk janë sistema të FIFA-s. Fjala vjen. Ne kemi parë në Ia Jorgjin që është sistema FIFA-s, të gjykojnë kategorinë e parë. Kemi parë edhe të tjerë të rinj që janë sigurisht janë e ardhmja, por kam përshtypjen që duhet hap pas hapi duhet dhënë dorë dhe duhet ngarkuar me përgjegjësi të mëdha siç janë ndeshje shumë të rëndësishme. Një koment shkurt rreth rivalitetit për sa i përket fazës së dytë, cili mendoni se do të jetë ekipi që do të vazhdojë të mbajë krahun dhe ndoshta do jetë dhe kampioni i dimrit. Kam përshtypjen që duke referuar situatës aktuale para fundit të fazës parë, Skënderbeu nuk do ta diskutoj titullin, po të themi honorifik kampion i dimrit. Duhet parë ecuria e Kuksit, i cili ka patur disa oscilacione, prandaj është edhe në dilemë ose si themin fije të perit
trajneri Milinkovic, dhe nëse Partizani do të ketë atë që pretendon Starova, kthesën e madhe. Por unë mendoj që çështja e titullit, edhe pse është sërish këngulqe shumë herët, mendoj që Skënderbeu si vjet do jetë i pa përmbajtur. Ndërkohë, kalojmë nga kampionati shqiptar, do të kalojmë pikërisht tek ekipi kombëtar i cili për disa ditësh është grumbulluar në Antalya të Turqisë, ku do të zhvillojë sfidën miqësore me ekipin turk më 13 nëntor pikërisht në qytetin turistik të Turqisë. Lista e panushit ka qenë surprizuese në fakt për disa, por për të tjerët jo, sepse pritej, pasi e kishte paralajmëruar më herët që do të kishte emra të rinj në kombëtare dhe ashtu ka ndodhur. Janë disa emra të rinj, dy konkretisht është Kamer Çaka dhe Astrid Ajderevic nga Kosova, të dy janë mes fushor, të dy janë rritur në kampionate në vende të tjera, kryesisht në vendet baltike dhe janë talente që premtojnë shumë në futbollin shqiptar. Si e shikoni rrisin e kësaj liste, duke pasur parasysh që mungojnë shumë emra të vjetër, le të themi, duke filluar me kapitenin Ancia Golli, por Kukeli, njëkohësisht edhe sulmuesi Bekim Balaj e të tjerë, pra që mungojnë këtë listë, ndërkohë që janë afruar aty në repartin ku Shqipëria ka pasur gjithmonë probleme në mesfush. Unë mendoj që tashmë fillon epoka e trajnerit Panucci. Ato ndeshjet për fushatën kualifikuese Rusia 2018 ishin, si thua, për të marrë sa më shumë pikë, por edhe për të njohur më afër skuadrën. Tashmë trajneri Panucci do të nisë të injektojë ose të, si thua, të materializojë filozofinë që kanë në mendje, qoftë për lojën, qoftë për aspektin teknik dhe taktik. Prandaj ka kërkuar dhe ka zbuluar për muaj, paktën janë dy emra siç thatë Çaka dhe Ajderevic, janë dy emra që nuk kanë qarkulluar dhe në median sportive shqiptare. Ajderevic nuk është se është i panjohur, sepse luan të AEK Athinës, ka qenë me kombëtarin e Suedis. Me U21-shin dhe ka mbajtur fshirë dhe kapitin. Është një lojtar me potencial dhe i konfirmuar, që për mua do tjetë vlerë shtuar e ekipit tonë kombëtar. Nërsa sa i takon futbolistit Çaka edhe kjo që vjen nga Norvegjia, ka luajtur me Valerenga, luan dhe aktualisht në kampionatin rumun. Trajneri Panucci nuk është se kishte zgjedhje të parë, si thua. Por mungesa e mesfushorit Abrashi, i cili nuk është rjaftësuar plotësisht edhe pse ka filluar të aktivizohet me Freiburgun në Bundesliga, ka detyruar që të thrasë këtë emër të ri që për mua ishte vërtet një surprizë. Megjithatë mbetet për t'u parë, për të parë vlerat e tij dhe për të gjykuar pastaj. Ndërkohë, problemi duket që është krau i majtë i mesfushës, aty ku mungon dhe Kukeli, pra duket se po bën një ndryshim, pra po kërkon lojtar në këtë repart. Panucci? Sigurisht ai do të eksperimentoj, sepse një ndeshje miqësore para, sepse tashmë teorikisht hyjmë në fazën për fushatën e kampionatit të ardhshëm evropian, ku ne kemi objektiva maksimale, siç është kualifikimi sërish. Kemi para dhe ligën e kombeve, mos ta harrojmë këtë që do të jetë një risin. Janë është një periudhë ku trajneri Panucci do të eksperimentoj, do të krijoj bindjen e tij për gjithë lojtarët që kanë dispozicion, do të tentoj ose të testoj lojtarët që konsiderojnë prurjet tia dhe në fund do të arrit të krijoj bindjen e tij qoftë për formacionin, qoftë për skemën me cilën do të luaj, qoftë për pozicionet e lojtarëve, sepse një ekip kombëtar duhet të ketë role të dubluara, domethënë në çdo rol duhet të ketë minimalisht dy lojtarë. Tashmë mbetet shikohet do ketë ndonjë krasitje, nëse themi kështu nga elementi nga veteranët, sepse gjithmonë ka përcyel të dy edicioneve, janë bërë të tilla gjëra. E paralajmëroj, në fakt, Ancia Golli në konferencën e fundit që dha për shtyp që kapiteni e Shqiplakut tashmë e thame si në formë batute, por që latë kuptohet se tashmë shumë futbolistëve, le të themi aktual, senatorëve, po vjen fundi në ekipin kombëtar dhe është ajo që thatë ju që do kemi një epokë të re. Po janë gjëra normale, është dialektike e jetës, që kjo edhe sportive, sepse vitet që kanë bisupe disa lojtarë nuk jo mundësojnë që t'jenë 100% si në tyre, kjo është normale, kanë ndodhur me hyjet të botës. Dhe sigurisht trajneri Panucci do të kërkoj të krijoj, si thuemi, atë grupin e lojtarëve të tij, tek të cilët do ketë besim. Ndërkohë, ashtu siç pritej, është vetëm emri Sabin Lilaj dhe Alban Hoxha nga kampionati shqiptar. Nuk kemi risi, përsëri në një farë mënyrë kampionati shqiptar mbetet, le të themi, jo pas dore, por ndoshta për shumë arsye, trajnerët e ekipit kombëtar zgjedhin që të thrasin në ekipin kombëtar lojtarë që vijnë nga skuadrat huaja. Kjo ka ndodhur, themi, me gjithë trajnerët e dekadës fund, të cilët kanë qenë të huaj, sepse ata shikojnë mënyrën e stërvitjes, kushtet e stërvitjes, shikojnë nivelin e profesionalizmit në kampionatin tonë, që ne të gjithë e dimë që lë për dëshiruar, edhe pse ka patur rritje progresive të dukshme.
Trajnerët e huaj më mirë pranojnë një lojtar që ndoshta nuk luan në një klub të huaj, por të paktën stërvitet rregullisht në kushte optimale në sesa një lojtar në kampionatin shqiptar që ne e dimë që kushtet lënë për dëshiruar. Zdiskutohet që kjo të luajturit jashtë ka qenë gjithmonë dhe vazhdon të jetë një lloj pasaporte për lojtarët, për futbollistët, për të ardhur në ekipin kombëtar. Ndaj mendoj që Sabian Lilaj është ftuar plotësisht me drejtë, ndoshta mund të ishte qenë pjesë e kombëtarës edhe më përpara çka e ka pranuar dhe vetë Panucci, ndërsa Alban Hoxha ka qenë gjithmonë aty. Ndërkohë, një pyetje fundit rreth kombëtarës për të kaluar më pas tek kualifikuesit e play-off-i i kualifikuesëve të botërorit të Rusisë. Rezultatin me Turqin, pavarësisht se është një ndeshje miqësore, ndeshje miqësore, por për karakterin e Panucit, siç e ka pranuar edhe vetë, nuk ka asnjëherë ndeshje qoftë kjo edhe një ndeshje brenda grupit, luhet për të fituar. Kështu që në këtë aspekt nuk mendoj që duhet lënë në si thua është injoruar aspekti rezultativ. Megjithatë, duke qenë miqësore, parsore për dy trajnerët, jo vetëm për trajnerin ton, por edhe Turqisë, është testimi i lojtarëve të rinj që mund të afrohen kontarë, që mund të jenë kandidat potencial për formacionin. Duke patur parasysh që Turqia ka shpallur një listë lojtarësh që janë gjatë mirë, por jo nuk është Turqia dikushme. Sigurisht favorita është Turqia, që zë flasim për parashikimin e aspektit rezultativ. Megjithatë, do të shohim sepse elementët kuqezin që mund të aktivizohen nga trajneri Panucci, do të tentojnë të japin maksimumin e tyre për ta dhënë më shumë se një ndeshje zyrtare, jam i sigurt për këtë, sepse të gjithë do të tentojnë të kapin informacionin, janë para, si thua, testit të madh para Panuccit. Kështu që unë, çdo do ishte për të bërë një parashikim teknik, do isha për një barazim. Ndërkohë, le të shpresojmë që në 13 nëntor të shohim realisht se kemi një potencial një kombëtare që ka të ardhme, pasi rezultati nuk është i rëndësishëm në këtë ndeshje. Kalojmë tek ato sfida cilat priten me mjaft interes në futbollin evropian, sepse janë katër sfida që vendosin për katër skuadrat që do të kalojnë le të themi në do të plotësojnë grupin e kombëtarëve që kualifikohen për në botërorin e Rusisë 2018 dhe është pikërisht derbi Ballkanit, është Kroacia që luan përballë Greqisë, pret Greqinë në shtëpinë e vet, është Irlanda e Veriut që luan me Zvicrën, në fakt një ndeshje lehtë për Zvicrën në letër, është Suedia, pra ndoshta është kryesfida e gjitha këtyre ndeshjeve, është Suedi, Itali, një sfidë që pritet me mjaft interes dhe do të shohim një përballje mjaft agresive sepse kualifikimi kërkohet nga të dyja ekipet dhe Danimarkë Irland. Fredi, janë katër sfida të rëndësishme, katër sfida në fakt që luhen me sistemin vajtje ardhje, por që gjithsesi ndeshjet e para janë shumë të rëndësishme duke qenë parasysh se favorit janë skuadrat që i presin ekipet e tjera. Nuk diskutohet që derbi i Ballkanit do jetë një duel shumë i nxehtë, sepse këtu nuk bëhet fjalë për të fituar një ndeshje futbolli, bëhet fjalë për të shkuar në finale të një kampionati botëror që është ëndër për çdo futbollist. Ndaj Kroaci-Greqi mendoj që do jetë një ndeshje sigurisht e nxehtë, por që do vendoset nga potenciali, nga cilësia më e madhe që ka Kroacia, nuk diskutohet me lojtarë si Modric e tjerë e tjerë që luajnë skuadrat më të mira europiane. Po kështu ndeshje me rivalitet të madh do të konsideroja atë Suedi-Itali, edhe pse Italia në letër teorikisht duket favorite. Megjithatë, skuadrat e pjesës nordike, po themi, janë skuadra që luajnë shkurt, vendosen shkurt në fushë, që luajnë në grup, si luajnë një për të gjithë, të gjithë për një, janë skuadra shumë solide dhe kam përshtypjen që duke patur parasysh dhe Italinë, e cila nuk është se ka shkëlqyer në fushatën kualifikuese, prandaj është dhe Këtu ku është për të kualifikuar për mes play-offit. Shon një rivalitet të madhë, sigurisht edhe këtu Italia është favoritin, nuk diskutohet. Ndërsa Zvicra me Danimarkën në ndeshjet respektive me Irlandën e Veriut dhe Irlandën, kam përshtypjen që do të kalojnë pa probleme. Fredi, të falenderoj për këtë opinion dhe këtë koment sportiv mjaft interesant për kampionatin shqiptar, kombëtaren, por edhe për kualifikueset e play-offit, pra për ndeshjet që do të luajnë play-off. Dashur miq, kemi qenë me kolegun Alfred Leshi këtu në Telesport në emisionin Prognoz, kemi diskutuar rreth fazës parë të kampionatit shqiptar, kemi diskutuar për ekipin kombëtar që do të luajë ndeshjen miqësore më 13 nëntor ndaj Turqisë, kemi diskutuar edhe për katër sfidat europiane që përcaktojnë se kush do të jenë katër skuadrat që do të shkojnë, do të plotësohen, do të bashkohen skuadrave të tjera për në botërorin e Rusisë 2018. Unë do t'ju lë takim në emisionet e tjera, bashkë mirëpafshim.